Tifozët e Skënderbeut kanë një arsye për të festuar në këto momente të vështira, pasi UEFA ka konvertuar dënimin e tyre nga 10 vite kalendarike në 10 vite pjesëmarrje. Ky lajm është bërë publik nga Panorama Sport dhe së fundmi është konfirmuar edhe në faqen zyrtare të klubit korçar. Më në fund në Korçë kanë arsye për të festuar ose për të pritur të qetë të ardhmen. Pak ditë më parë, Panorama Sport njoftoi se dënimi dhënë nga UEFA me 10 vite mospjesëmarrje në Europë ishte konvertuar me 10 vite kalendarike. Çuditërisht, drejtuesit e klubit korçar nuk reaguan asnjëherë për këtë lajm të madh. E kaluan atë në heshtje, madje këmbngulën se asgjë nuk ishte ndryshuar në ato reagime të shkurtra që dhanë në mënyrë informale për mediat. Interesimi i madh nga ana e tifozëve korçar për këtë situatë detyroi klubin të reagojë duke konfirmuar lajmin se dënimi është në vite kalendarike, çka do të thotë se pas 5 vitesh Skënderbeu mund të kthehet sërish në Evropë. Sigurisht 5 vite janë ende shumë, por të paktën ka shpresë se ardhmja mund të jetë më e mirë. Fill pas atij dënimit të dhënë nga UEFA, Skënderbeu po kalon momente të vështira, shpesh duke luftuar edhe për mbijetesë si në vitet e fundit.